Fitoria e klubit FC Ferizaj përballë flamurtarit nuk qe thjesht fitore. FC Ferizaj tashmë zuri vendin në Superligën e Kosovës, duke shënuar kështu një kthesë të rëndësishme për fatin e këtij klubi. Hyrja në Superligë tregon se FC Ferizaj është kampion i Kosovës në ligën e parë në futboll. Presidenti i klubit Lulzim Abazi ka treguar se kampionati ka qenë shumë i ashpër, por klubi ka punuar intensivisht për të gëzuar sot suksesin. Është vërtet që ka qenë një kampionat shumë agresiv, mund të themi, shumë i ashpër, sepse edini që ekipa kanë qenë në gorë 4 ekipe cilat kanë garu për vendin e parë, mirë po me kalimin e kampionatet, me ecin e kampionatet, kemi fillu veçë, kanë fillu ekipet mundo me një formë ato që janë matë përgaditura edhe fizikisht, edhe psikikisht, po edhe financiarisht, dëmënon, këtë këtu e në komponente që ndikujnë në fundin e kampionatet. Pra nda edhe kemi orë, dëmënon, dy ekipet në fund jemi na dhe Prishtina Re që nga ka përcjell vazhdimisht në hap, nga ka përcjell ose nga ka prit nga bimin që ne do të abojmë në kampionat, mirë po fatë mërësështë ju, si që djetë, ne nuk kemi gabu në asë një ndeshje, dhe mund të gjitha ndeshje që kemi zhvillu, janë ndikun 15 ndeshje, janë 15 fitore dhe një barazim, e sa e diju në sakt, që nuk kemi gabu asë një herë dhe kemi mërritë, më thonë, kemi rrujtë pozitën e por dhe në fund të kampionatit, ku edhe njësë është ndeshja fundit, në fakt është ndeshja para fundit, po ndeshja fundit në javën tjetër nuk luhet për arsye si zhdijet që Vllaznia Pozharanit është e larguar nga Superliga, nga Federata Futbolit Kosovës, pra ndaj ndeshja jo në fundit është nesër, ku edhe do të stëlisim me kupën e kampionit. Po thëmë do të stëlisim, sepse kjo ndeshja që luhet nesër nuk qënë pesh, a do të fitohet, apo do të humbet, apo do të luhet barazim, sepse neve që kemi siguru Superligën e Kosovës me pikët që kemi marrë këtu deri tash. Suksesi i këtij klubi bëri diferencën kur për trajner u caktua Arsim Abazi. Për 16 ndeshje, 15 qenë fitore e një barazim. Falë për kushtimit e ti, për pun e sukses. Prej momenti që ka morë skuadrën, unë është që 16 ndeshje kemi luajtë, kemi pasë 15 fitore e një barazim. Faktikisht në kanë metë edhe 2 ndeshje, edhe nesër kemi ndeshjen të aprofundojmë, mushmi në atë njërë më të mirë që të aprofundojmë kampionatin pa humbje. Dhe është, në mendoj që është një merit shumë e madhe nga lejtarët dhe nga stafi im që kemi punuar shumë për të arritur këto rezultate. Dhe puna e mirë që ka ardhur dhe kjo është shihet, ku them që 16 ndeshjes kemi humbur, atëherë faktikisht i bie që kemi bërë një punë shumë të mirë me bashkëpunim me gjithë skuadrën dhe kemi arritur që të fitojmë këto ndeshje, që me plot meritve që kemi siguruar inkuadrimin Superligë. Ka qenë pak në fillim vështirë kur kemi marrë se kemi mbetë mbrapa ndaj skuadrave që kemi pas pretendent që na kanë njeku mbrapa, i kemi qenë momentin kur ka marrë skuadrën kemi qenë në vendin e 4, kemi qenë 9 pikë larg vendit të parë. Dhe ka qenë pak si vështirë, po prapë se prapë thashë ne kemi bërë një punë, kemi besuar në këtë grup lojtarëve, kemi besuar shumë edhe kemi punuar shumë që të arrijmë që të kundështarë që i kemi mbrapa, ti eliminojmë atë diferencën e pikëve që është, dhe kemi arrit loj pas loj, çdo loj të fitojmë, dhe kemi arrit që në fund na të jemi të portë, ku jemi edhe 3 pikë para vendit dytë, që kemi pos një konkurent kërësorë, ndështë të Prishtinën e Re që nga ka njekë mbrapa, po në tash me punën e mirë, me disiplinën e lojtarëve, me angazhimin, çdo ndeshje që kanë dhënë, ne kemi arrit që çdo ndeshje ta fitojmë edhe tash momentalisht veç e kemi siguruar edhe inkuadrimin Superligë. Nesër do të zhvillohet ndeshja e fundit mes FC Ferizaj dhe Vushtrisë, më pas do të mbahet edhe ceremonia e ngritjes së kupës.